Mi shtemi, mirë dita dhe mirë se erdhe në transmitimin ton të drejt për drejt, si çdo mesdi do jemi në shëgjërin e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme nga zona e Korçës ka zgjedhur një zonjë 40 vjeçare të tregoj njojen me ish-bashortin e saj, se si u ndan ata për 5 vite, sa vite më e madhe është zonja teksa krijoi një familje, dhe sot ato së bashku kanë një vajzë 6 vjeç e gjysmë. Për para 4 vitesh ka ndodhur edhe divorci përfundimtar midis dy ish-bashortëve. Këto dhe shumë detaje të tjera të kësaj historie, por që sot kërcënohet me jetë nga ana e virrit dhe virrës së saj, do të flasi 40 vjeçaria ditën e sotme në këtë studio. Por më shumë dishni materialin që prezanton temën e ditës së sotme dhe rikthehemi me këtë rrëfim sa interesant por edhe të dhimbshëm. Sot në emisionin me zemër të hapur do të rrëfehet një nën nga fshati Pirgi Korçës, e cila 2 vite më parë është divorcuar nga bashkëshorti. Gruaja kërkon pensionin ushqimor për vajzën, pasi ish-bashkëshorti prej 2 vitesh sipas saj e ka lënë në arrest të bijën, e cila sot është 6 vjeç e gjys. 40 vjeçaria rrëfen se martesa ka qenë e vështirë. Ajo ka jetuar në Greqi me ish-bashkëshortin, por pas divorcit gruaja është rikthyer në Shqipëri. Njoja me ish-bashkëshortin është bërë në moshë të re. Ata janë njohur në ambientet e një kishe dhe pas një periudhe jo shumë të gjatë njohjeje, vendosën të lidhnin martesën. 40 vjeçaria rrëfen se shkaku i mosmarrveshjeve të shumta ka qenë bigjozi. Ish-bashkëshorti sipas saj nuk angazhohej në familje dhe parat i lindte bigjoz. Sot gruaja kërkon nga ish-bashkëshorti detyrimet ushqimore, si dhe një prokur për të lëvizur me vajzën e saj në Itali, ku e pret e motra. Gruaja do t'i jap vetes së saj dhe vajzës një jetesë më të mirë, por ish-bashkëshorti sërisht bëhet penges, sot ajo kërkon ballafaqim me të. Ballafaqimi do të jetë i vështirë ditën e sotme, mbasi vetë zonja 40 vjeçare nuk ka asnjë numër kontakti të ish-bashortit të saj. Ndërkohë që stafi i emisionit me zemër të hapur dhe gazetarja Eriselda Martini është vënë në lëvizje ditë më parë, duke e kontaktuar këtë zotrin në të gjitha profilet, sepse duhet thënë që ky zotri ka shumë profile në rrjetin social Facebook, por edhe nëpërmjet ndihmës së drejtpërdrejt me njësinë administrative, por edhe me bashkinë përkatëse të kësaj njësie administrative nga ku vjen kjo zonjë 40 vjeçare. Thash interesante pak më përpara, sepse shumë interesante njoja e tyre. Diferenca e moshës, ku zonja sipas mentalitetit shqiptar, por që merr shumë kuptim shpreha popullore që dashuria nuk ka mosh, ka qenë shumë herë më e madhe se sa bashketuesi babai i vajzës 6 vjeçare, por ajo vendosi të divorcohej me të vetëm 2 vite më parë. Edhe pse ai kishte kohë që nuk angazhohej në familje, si ka qenë marrja një vendimi për ta krijuar këtë familje dhe për ta shpërbërë atë, ne do flasim me këtë zonjë e cila vjen pikërisht nga Korça dhe që quhet Ariana Brahushi. Përshëndetje, mirë se erdha. Mirë se gjitha. Më vjen keq që e ke fshehur portretin, sepse je nga ato gratë tipike, të cilat duhet të njihen dhe duhet të mbahen mend nga publiku për karakterin shumë të veçantë që ato kanë, por edhe për dinamikën që ti përcjell, sepse patëm së bashku një bashkëbisedim të gjatë përpara se të hynim në transmetim të drejtë për drejtë. E di që ke emocione, po do t'ja dalësh mbandit në sotme për shkak të karakterit që ti ke. Përshëndetje edhe njëherë. Përshëndetje. Do flasim pas pak për historinë tënde, më mënyrën se si e njohur fillimisht dhe më pas je ndar me babain e vajzës për 5 vite, si e ritakuar dhe si jetuat për 6 vite së bashku dhe pse more vendimin për të divorcuar. A ishte ky një vendim i vështirë? A e dije pjesën e post-divorcit për cilën flitet shpesh në studion e emisionit me zemër të hapur? Thash sa e bukur dhe interesante është historia juaj, por edhe trondice, sepse ju së fundmi dhe këtu duhet marrë një pamje tjetër, qoftë edhe unë si gazetare, por edhe se si duhet trajtuar historia, je kërcënuar me jetë nga ana e ish-virrit dhe ish-virrës tënde. Përse familja ish-bashortit tënd të kërcënon me jetë, do ta flasim pas pak. Me mua në studio avokatja zonja Nexhi Beqiri, përshëndetje, mirë se erdhe në studio. Për krati psikologja Lorela Garuli, pedagoge e psikologjisë, psikologja jone përreshme, përshëndetje, mirë se erdhe. Një tjetër pedagoge është përballë jush, opinionistja Elena Alilaj, përshëndetje, njëkohësisht edhe shkrimtare. Faleminderit që jeni me mua në këtë studio.
Jemi një panel grash në këtë studio, femrash, por kjo nuk do të thotë që ditën e sotme ne të pozicionohemi në krah të zonjës ku në disa pika në qoftë se ne jemi për të analizuar në këtë studio për të mbajtë edhe krahun e këtij zotërie i cili nuk e dim në qoftë se do të jetë ditën e sotme në një ballafaqim me i zhgruan, sepse ajo ka pothuajse më shumë se sa një vit që nuk komunikon me të. Është një grua, thash edhe një herë për të vlerësuar zonja Nixhi dhe e kemi njohur përpara se të hynim në transmetim të drejtë për drejtë, se do të vendosi urat e komunikimit. Me sa duket thellë-thellë, ekziston ajo ndjenja për cilën ne do flasim edhe mënyrën se si është njohur këtë çift. Në këtë studio ne kemi patur rast, dëgjojmë raste nga më të ndryshme, se përsërita dy herë dhe fjalë rast. Dhe gjithnjë insistojmë që ndoshta një njohje jo e plotë, ndoshta nuk kemi bashkëtuar pak kohë por ta parë se si lidhja funksionon midis dy partnerëve, por në fakt unë them që shkaku më themelor është pikërisht se sa i hapur je në mendje. Në kuptimin që çfarë ti, si e mendon ti një martesë, çfarë të drejtash lindi në këtë rast dhe çfarë detyrimesh aq më tepër ku në jetë vjen dhe një fëmijë. Kështu që gjithçka themon lidhet me atë që kemi ne në mendje, si e konceptojmë ne një lidhje. Dhe faktikisht, edhe kur janë zgjidhje shumë të mira, nuk funksionon shumë herë martesa, ashtu si edhe kur nuk është që në fillimet e veta një lidhje solide, një lidhje që e ka zbërthyer, si thuash, personalitetin e tjetrit për një farë kohe, përsëri ka raste që nuk funksionon martesa. Dhe kjo sill pasojë tek fëmia, që do të thotë, gjithçka lidhet me atë sa je përgatitur ti, si e koncepton ti, çfarë do të vijë nga një martesë. Shumë herë dhe kur themi që mund të ndajemi, shikon, nëse do jemi në qytete të ndryshme, si do bëhet për fëmijët, kush do paguaj për fëmijët, si do sigurohen të ardha, ndonjëherë, e po pse ta mendojmë ne këtë të keqen? E pra ja, që duhet menduar të gjitha. Një mendje e kthjellët, një mendje e hapur, duhet i mendoj të gjitha alternativat që mund të shtrohet në këtë jetë, edhe të jetë i përgatitur për zgjidhje që do të jenë në favor, sidomos kur është fëmia në mes, në favor të fëmijës. Dhe pastaj, natyrisht, në interesat të dy bashkëshortëve, apo ish bashkëshortë, kur ata vendosin një marrëdhënie të tjera pas një zgjidhje martese. Në fakt, ka shumë pjesë interesante për cilat duhet komentuar jeta e zonjës dhe historia që ajo ka zgjedhur televizionin News 24 dhe studion e emisionit Me Zemër të Hapur për të folur konkretisht, jo vetëm me ne, por të marri zgjidhje dhe problematika që ajo ka sot. Në duke, ndoshta mund të jetë një problematikë teknike, ligjore, por që është bërë një misioni pa mundur për zonjës, sepse ajo ka ashtu si që është njohur me ishë bashkëshortin e saj mënyrën shumë interesante për cilën e do flasim ditën e sotme dhe besoj duhet marri fund më edhe diskutimi në rrjetet sociale të këti emisioni përse e bëjmë pyetje ne se si je njohur, sepse është nga ato njohje tipike me dashuri, me diferencë ku gruaja është më e madhe se sa burri, dhe ka funksionuar apo jo, pse janë shkëputur për një periudhë 5 vjeçare dhe sa i kanë dhënë mundësi njëri tjetrit për ta njohur veten dhe për të krijuar këtë familje, por edhe se si e morën vendimin për ta shpërbërë. Pra ne nxitohemi në momentin që the po, ne duam njëri tjetrin pa u thelluar se çfarë alternative ofron njëri partner dhe çfarë alternative ofron partneri tjetër që të bëhen bashkëshort në të ardhmen, po ashtu e marrim iniciativë shumë të nxituar, ashtu si ju e bët edhe analizën për të divorcuar, për të bërë zgjidhjen e martesës zonja Nixhi, sepse përpara se ka marrë mund të jetë vendim, mund të jetë një diskutim midis dy bashkëshortëve. Mund të jetë një gjë e menduar, atë më thënë një gjë e menduar thellë që nuk funksionon kjo martesë. Problemi është, unë insistova në atë që ai mendon se mbas një zgjidhje martese çfarë detyrimi ka secili prind. Ky është në çfarë marrëdhënie duhet të jenë me njëri tjetrin për hir të fëmijës, por dhe ajo që është më kryesor çfarë detyrimi rrjedh për fëmijën. Kjo është që ti nuk je përgatitur. Unë po martohem, por në qofë se unë ndahem, do kemi një zgjidhje martese. Çfarë detyrimesh rrjedhi më pas? Këtu me pra, nuk kemi të bëjmë me një zgjidhje martese të sforcuar për shkak të dhunës që shpeshherë gratë
janë të detyruar të divorcohen në mënyrë shumë agresive për t'u larguar dhe për të mos e kthyer më kokën pas nga dhunuesi i saj. Këtu ky çift mund të diskutonte shumë mirë edhe për pasojat e divorcit dhe si do ta zgjidhin divorcin. Do ta kuptojmë pse, por që zonja kërcënohet me jetë nga ana e familjarëve të ish-bashortit, edhe kjo është e patolerueshme ditën e sotme. Mirë, do kaloj tek Lorela. Gjithmonë pasojat e një divorci vuajnë fëmijët. Në këtë rast kemi të bëjmë me një vajzë 6 vjeçë gjysmë, ku prej 4 vitesh nuk ka asnjë lloj kontakti me babain. Vetëm zonja ka pasur një kontakt përpara një viti me babain e vajzës. Çfarë problematike shfaqen tek fëmijët e kësaj moshe mos kontakti me babain, por pastaj do më japësh komentin edhe për mënyrën se si janë divorcuar prindit e saj, se mund të ketë qenë paqësorë dhe varet se çfarë i ka thënë zonja vajzës në lidhje për ekzistencën e babait diku, por që ajo nuk ka kontakte me të. Po, këtë do ta dëgjojmë dhe ta themi pastaj, po ajo që më bën shumë përshtypje sa e dëgjojmë këtë histori është lehtësia me cilën një burr apo një baba largohet nga detyrimet e tij prindërore. Do të thotë që divorci ekziston si një e kundërt, le të themi, e martesës, në rast se një çift nuk funksionon mirë. Ne sigurisht që synojmë tek familjet e shëndetshme dhe tek prindërimi nga të dy krahët, pra fëmijët kanë nevojë për të dyja rolet prindërore, por kjo nuk vlen më në rastet kur një nga këto role bëhet toksike, pra bëhet e dëmshme. Do të thënë që ndër dy të këqija do zgjidhet gjithmonë më e vogla. Ajo që dua të them është që jo detyrimisht duhet mbajtur me zor një familje kur një nga prindrit mund të jetë dhunues apo më shumë se sa mirë i bën keq fëmijës, pra. Prandaj dalin divorce. Ndërsa ajo pra që po thoja që më bën kaq përshtypje është që me sa lehtësi shumë herë burrat, më shumë se sa gratë, të paktën nga ajo që mund të konstatohet nga një skanim shumë i lehtë i rasteve që vijnë në këtë studio, pa hyrë në studime më të detajuara, është që sa të lehtë e kanë shumë baballarë që të largohen nga detyrimet e tyre, jo vetëm tek ajo pagesa e pensionit ushqimor, sepse kjo pastaj mund të varet edhe nga kushtet në cilat ky babai ka apo nuk i ka, por sa të lehtë e ka për të mos ta parë vajzën, për të mos ta parë fëmijën, për të mos ta takuar. Sa njerëzore është kjo? Do të thënë, a është realisht një zgjedhje apo ndonjëherë i merr rrjedha dhe e bëjnë këtë si një kundërvënje apo si një hakmarrje ndaj ish partneres? Do të thënë, ka disa elemente shumë çuditshëm që nga ana njerëzore janë të vështirë për tu justifikuar, jo për tu kuptuar në një farë mënyrë. Kjo është gjë kryesore që më bën përshtypje. Faleminderit Lorel për të kaluar tek Helena. Helen, kush do jetë koment yt për këtë histori? Në fakt, sa dëgjuam nga kronika, mua më duk interesante njohja e tyre, se kur një është në bazë të në një vend të Zotit, po themi, qoftë një kishë apo një xhami, nuk ka rëndësi, presupozohet që gjasë më do jetë më e mbar martesa ose bashkëtesa e këtyre të dyve që njihen aty. Fakti vetëm ajo që më shqetëson në gjitha historitë që kam dëgjuar, jo vetëm në emision, por edhe në përgjithësisht në komunikimet sociale që kemi të vazhdueshme me njerëzit, është se ne po humbasim gjithë llojet e shembujve në shoqërinë shqiptare. Do thonë, nganjëherë duket sikur shoqëria shqiptare po emancipohet, po zhvillohet, po ecën, ne nganjëherë sikur ushqejmë njëri tjetrin dhe motivojmë njëri tjetrin, nganjëherë duket sikur media e bën gjithë punën e vet dhe pastaj sa fillon dhe gërmon në shoqërinë shqiptare gjen pafund histori dhe pafund mungesa shembujsh të tipit që ne nuk e kemi shembullin e prindërimit, ne nuk kemi shumë herë humbje deficienca në po themi ruajtjen e disa normave, rregullave, që nganjëherë ne të rinj themi po ç'është kjo shoqëri e cila kurzohet nga rregullat dhe nga normat. Po janë disa formate të tipit morali, digniteti, familja, shoqëria, marrëdhënia, miku, ruajtja e disa moskapërcimi, mos ndryshimi i tyre, që ndoshta e ruan pak më tepër ose i ruan këtë lloj institucionesh. Se nëse flasim për njërin e tyre, si kisha, si xhamia, Kurani, Bibla, i ka disa institucione shumë interesante të familjes, shoqërisë, marrëdhënies, për të mos e veshur me fenë, do të them, pavarësisht se unë nuk jam asnjërs, por besimi në një farë forme shkon drejt Zotit, pavarësisht nga zonat ose nga ndërtesat nga cilat vjen, dhe këto lloj institucionesh funksionojnë dhe një farë forme lutja bëhet që ne të jemi gjithë përjetësisht bashkë, të jemi mirë, në të mirë, në të keq e të tjerë. Dhe sot kemi arritur në një shoqëri që nuk premtojmë dot dhe nuk e besojmë dot se do jemi përjetësisht bashkë dhe mund të jemi përjetësisht bashkë. Dhe ndoshta të gjitha këto histori ose këto marrëdhënie sociale që po ndodhin
ndërtohen, ndoshta po na zhveshin pak neve nga besimi se njerëzit mund të jenë dhe të mirë, mund të jenë dhe dinjitos, mund të jenë dhe të moralshëm, duke mund të kenë dhe lidhje jashtëmartesore. Pra, jetojmë në një shoqëri jashtë të trazuar, sa kemi shkelje kurore, shkelje martese, sa fillojmë e gërmojmë pak, nuk kemi shembuj prindërimi që funksionojmë, nuk e dim se ne dhe të divorcuar mund të investojmë dhe fëmijët mirë. Pra, shmangemi ndaj përgjegjësive dhe martesat ose i bëjmë shumë të nxituara ose i vonojmë dhe si bëjmë fare më, do të thonë ndahemi. Pra jetojmë në një shoqëri që kemi destabilitet. Ne ose duhemi shumë shpejt, po ndahemi dhe me të njëjtën shpejtësi. Më pëlqeu pikërisht komenti i fundit i Elenës, me aq vrullsa që marrim ne një histori dashurie dhe krijojmë shumë shpejt një familje, po me aq intensitet dhe shpejtësi e shpërbëjmë atë pa menduar edhe pasojat, të cilat bien kryesisht mbi fëmijët, por besoj edhe mbi gruan, mbi nënën kryesisht. Megjithatë nuk është rasti tipik i yti, sepse ti je nga ato gra të cilat e di shumë mirë se çfarë kërkon prioritet një grua në jetë, por edhe një nën në jetë. Pse e them këtë, do ta zbulojmë vetëm pas pak se si e ke menaxhuar ti pjesën post-divorcit, por të mos u varur ekonomikisht nga bashorti, ish bashorti yt, babai i fëmijës. Dhe këtu je shembulli më i mirë për gjithë ato gra që na ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë, por që mbien keq nuk shikojnë atë portretin kaq të këndshëm tënden. Më vjen keq që nuk e shikojnë, sepse portreti yt flet më shumë se sa fjalët e tua. Mirë, ndalojmë në momentin e parë. Kur ti e njohur me ish bashortin të në momentin e parë fare, sepse keni pasur edhe një shkëputje 5 vjeçare, si ka qënë kjo njoja? Dhe kur e kuptove ti që ishte shumë herë më i vogël se sa ty? Për të parë, jam takuar me ish burin në një vënd të shenjë. Në një vënd të shenjë? Në një fshatë të Korçës. Po. Pas, nuk e tia si ishte më i vogël se unë. Një a familjen e ti, kështë të kura ti, një a vlanë e ti, po jo këta vetë, motrat e ti. Pas pa kohë shkom në familja e ti, po jo familjarisht, po me, si më të thosh, me njerëz e ti që besonin atë vend të shenjë, dhe duhet të shkom në fshatin e ti. Dhe shkom në familja e ti. A ti e marvesh, që kjo ishte me fokën nga unë, po jo që të lidhesh atë bjetë dëshurim me këta. Shkëmbim numrat e telefonit, flasim telefon, erim 2-3 muaj duke folur në telefon. Pastaj filloi e shoqja më pëlqen. Jo mua, ai mua, jo unë atë. Se unë dija që ishte më vogël dhe doja t'i largohesha. E fillon më shkruan të dua, më pëlqen, e kështu, e ashtu. I kam thënë, je më vogël nga mua ti, mi që je më vogël nga mua ti, e di. Po se ke problem? Jo, më thotë. Se kam problem. Po familjen e dhe qarë, thotë. Por rëndësika që të dua unë, dhëtë që familja. Në do të marru unë, dhëtë nuk të mërë familja ima. Në regu vazhdo në bisedat, fsheru familjes, fsheru familjes time, fsheru familjes e ti. Vazhdo në bisedat për një vit, nuk takohemi të për një vit. U takua dhe më frekuat tre takime ishin. Shkoju në familja ti, këthejt aji, në vend ishe një prap, vjen në familja time, për familjes dini në zja, se në të të ishim lidhor, në do një njëri tjetëre. Ju takohet firë si besimtar? Po. Si përqohës të fjallës të zotit. Po, ju të dashur. Flasim për një vit, shkëputemi. Asë vetë se mora vejtë, sepse. Si ndodhi kjo shkëputje? Pra, flisni, të propozoj? Shkëputja ndodhi se unë i thosh, unë i thoja që thuaj familjes, që e dua, do më pranojnë apo jo. Që ose atës më pranojnë, të prishim punën që sot dhe më mos vazhdojnë me. E vure në pro? Ashtë e kod, po. E vure në pro? A ty fillon po zgjeshim? Se kishe rëndësi për ty mendimi i familjes të ti? Për deri sa vetë personit të kështë të thënë që e rëndësishme është qëfar dua unë dhe jo qëfar do familja ima? Po ishte dhe kjo që dhe ti prova, për të provuar. Ishte i vendosur për të që thoshte apo jo? Po prova që themë unë zjatë i 5 vite? Thoj familjes të ndër, që të thoj familja jote? Që se familja jote pra në unë atër vazhdojmë. Shkoputi komunikimet me ty? Po, aty filluam zënkat. Po zgjeshim për ty dhe aty u shkëputëm. Pse zënka? Vetëm për këtë punë, që unë isha më madhe dhe a i si thoshtë të familjes. Nuk i thoshtë të familjes. E shtynë të thënjen të kë familja e ti që kishe dëshruar një zonjë? A i nuk do në të të tërgun të fare. Nuk do në të të thoshtë të fare. Se i dinte që familja e kështë të vështirë dhe pranon të lidhje. Dhe të propozoj që qëfarë? Mos i tërgoni të vërtejtën familjes e ti? Për dhe i sa të dua unë, s'ka rëndë si familja. Në të shkojmë të jetojmë diku tjetër. Jo në familjen tjema. Dhe ti nuk e pranove këtë propozit? E nuk e pranova. Shkëputemi. Në pas 5 vitesh, për 5 vite nuk e dinja ku ishte.
E dia se ishte martuar. Se pra, se ishte... në këto 5 vite, letë ndalëm pak të ser shumë interesante. Në këto 5 vite, gjithse cilin nga ju, vazhdo jetën e ti. A jetën e ti, unë jetën time. Dhe zotria jetën e ti. Po mirë, ju takoshit shpesh në një kishë. Dhe shpesher punonit edhe si vullnetar. Në këto 5 vite nuk pat, nuk kontaktuat, fare. Fare. Ti vazhdoje fare se vullnetarin Greqi, si shkon te Greqi dhe unë s'po ngjitesha kur i thon në vend i shenjtë më shpesh. Shpesh si shkoja, nuk shkoja. Po në vend i shkoja. U shkoputa dhe unë më shkoputa. U largova dhe unë. Jo aq shpesh se shkoja. Pa i ku Greqi, ka që mora vishë. Në ato 5 vite, qëfar ndodhe me ju të dy veç mas? S'kishe mas një loj komunikimi, 5 vite resht. Po qëfar ndodhe veç e veç me ju? Me këtë zotëri, qëfar ndodhe në këto 5 vite? Nuk ishe njohur një vajzë tjetër, një grua tjetër? Ato 5 vite, të them drejt, as e kam pyetur dhe as e di se çka ka për ato 5 vite. Po me ty qëfar ndodhe në këto 5 vite? Këto 5 vite, kam jetuar në familjen time, në shtëpi, s'kam lëvizur fare, kur i thonë, të shkoja Greqi, Itali, vetëm në familjen time. Nuk i dhe mundësi vetës tënde për të njohur dikë tjetër? Vetëm në familjen time, asgjë. Mbas 5 vitesh... Të rrinte mendja pikërisht te ky person? Po. Të rrinte mendja. Pse mbas 5 vitesh rastësisht, prapë me këtë të vendit të shenjtë? Prapë në këtë vend të shenjtë. Prapë me këtë, jo, me atë gruan që është atje. Kishte një numër telefoni. Po. Ndoshta ishte për të lidhur prapë, për të bërë bashkëpunim. Kush e kërkoi numrin e telefonit? Më jep telefonin dhe më thotë më gjej numrin, po një numër tjetër se nuk e gjendën dot. Dhe unë rastësisht shikoj numrin e këtij. Aha. E kishte të regjistruar në telefon, se unë s'kisha as numër asgjë. Po. E nuk e shnova në telefon se kjo e dinte deri diku që ai më pëlqente dhe nuk e shnova në telefon, por mbajta mend numrin. E mbajte mend numrin. Mbajta mend numrin, shkoi në shtëpi dhe i bezile. Bezile, e hap. Ma hap telefonin, po më njinte se ndinte numrin kush isha. Edhe më flet. Ço bën si e mirë. Nga bash, më thon, "Po, në shtëpi, ti nga bash i thashon?" Në shtëpi thot. Po, ke lëvizur jo? Po, thoj kam qenë Greqi. Mbas një javë, 2-3 ditë që se nuk e mbaj më të mirë, kemi lënë prapë një takim. E këtu filloi lidhja prapë. Sa zjati për herë të dytë kjo lidhje? Lidhja filloi prapë, po të njëjtat, si e në para që thuaj në familje, që ta vazhdoj. Vazhdoj, të do them sot, do them nesër, do them sot, do them nesër, ishte në të, po për të ndashë, do në të ndashë. Me gjitha të vendosi, që thotë babaj tim, vjen i thot baba ti, i thot kështu shohun e dua vajzën tënde, i thot baba në qofse do, qa të themun me thot. Familia jote kishte problem që djali ishte më i vogël? I tha baba ti, i ke më parasysh të thot që vajza ime është më e madhe se ty, po e di thot edhe e dua. Në qofse do e një të thot baba ti, qa të themun, edhe ta të mos ta japë sot, ta e do i gnejësar. Edhe, qa të themun, po u dhe shëtë të thot në regu, i thot baba ti. Nga familja ti, këtë është që unë i thash. Pa. Dhe do vinë sot, do vinë nesër, dhe unë e besova. Se kishtë të thënë dhe prisja familjen e ti. Do vinë sot, do vinë nesër, do vinë sot, do vinë nesër, ka lë kërë qakove. Dhe shpa nuk i ke familjen. Po ja, do marrin telefon, po ja kanë punë, dhe nga që nuk e kisha njojtur të mamë, kush ishte, e besoja në do që thoshta. Ne kemi jetuar për gati 2 vite, njërë shkonte në familja ti ky, njërë jetomi në mamaja ti me në papaj ti, për gati 2 vite. Staj, shkon në Greqi. Atje, shkon në Greqi, në aprejt vëla i këti, që në gjenë një shpi, po në kohën që shkojmë atje nuk, së në aprejt situat. Me timore e këta e thot, po? Atër në stëtuam. Ti mora atë që teshe. U përballa me refuzimin e parë. Po. Ai mendoi se do ta kishte më të lehtë nga nuk të dua. Të të kalonte nga ana e vllajt. Ndihmën ja dha. Ama na tha edhe këtë tjetrën, ti mora këtë, hiq dorë nga ne. Vazhdo me këtë. Çfarë ndjeve në atë moment? Ku ai u vu përballë kësaj zgjedhje të vështirë. Këtu filluan dhe ato problemet besoj unë, se nuk ishte njeria që keq sa u bë. Se kishte presion nga vllai. Ai i thoshte kur doje që lërë këtë ato të duam ne, të të pranojmë ne. Dhe i, si më dy thuash, për të dashur më donte, për të folur i flisnin. Që lera të që të duam ne, të të pranojmë në familja. Ti guxove të flisin me njërë me fajnë e ti, se mosha nuk ka rëndësi në një lidhje. Ti të regoje se kush ishe ti, Arjana të vërtet. Nuk e di, se unë me familjen ti s'kam komunikuar fare, ndoshte edhe ka qenë dhe problemi moshës, që s'më kam pranuar, se ata s'më pranuan, mua s'pranojnë asë mbesën e tyre, nuk e njojnë fare se cila është. Nuk e di, nuk kam komunikuar fare, po them se problemi moshës, nuk e di. Problemi moshës,
pse ti të manësh atë kur ke mundësi të marrësh një më të vogël? Nëse kaluan këto, iku, vllai, zvinte më. Aty ku jetoja unë nuk vinte më vllai i këtij, por jetonim bashkë. Filluam ato vështirësi e madhe në Greqi, ku shkon për të parë, pa letra, pa lek, pa vështirësi jashtë mase. Nëse gjem punë, punon nga pak, po punon vërtitemi. Aty marrveshim kisha ngjëra 7 vjet. Në fillim u gëzua shumë, edhe kujtova se tani thash do ta mbaj lidhur familjen time. Me këtë, përderisa jam 7 vjet dhe përderisa e do kaq shumë fëmijën e tij, atëherë them se tani nuk do ketë më probleme, i thash vetes. Një muaj, dy muaj, tre muaj, po vinte koha për shkuar për vizita. Si interesum të asgjë fare, se dushim për vizita, se do të shtëpia, se do të tante, gruaja, se do të kujdes, fare, nuk e intereson të fare asgjë. Nëse me atë idejnë që vajzat mos rritet se mora vesh, më shpuri një grek atje, më kanë ndihmuar më shumë grekët se sa një shoqë dhe njerëzit, më shpuri një grek atje, më bëra një vizitë, e pashë e kisha vajzë, e pashë ishte në rregull, pastaj lutesha vetëm Zotit. Ma Zotit thasha vetëm tim dhe mo. Se më smu, Arjan, që se paraqitesh ajo gruaja e fortë për cilën unë fola, kur vjen puna tek fëmia, çdo gruaja e fortë bëhet një nënë dobët. Kisha frikë se nga që s'beja vizita, nuk ka janë ato që të ushe, kisha frikë se mos fëmia më lindë me probleme. E rimarim veten Arjan, lançojmë një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rithemi me atë Arjanën e fortë që njohëm nga fillimi dhe rrezëllitse tek sa fliste për historinë e dashurisë dhe duket se sa e ka dashur, por ndoshta brenda vetes së saj ka mbetur edhe ajo ndjenja se sa e do ajo aktualisht babain e vajzës 6 vjeç e gjysmë, e cila nuk ka njohur kurrë familjen e babait të saj. E ka njohur deri në moshën 2 vjeçare babain dhe më pas edhe me babain ka humbur çdo lloj komunikimi, ndërkohë që familja e babait refuzon të njohë gjakun e gjakut të tyre. Ndjekim publicitet dhe rikthehemi pas pak. Temi jemi rikthyer përsëri në transmetim të Drejt për Drejt. Vazhdojmë bashkëbisedimin me zonjën Arjana, e cila është shumë mirë emocionalisht në këto momente dhe ka kaluar atë problemin emocional në mbyllje të pjesës së parë. Tashmë je ajo Arjana e fortë, të cilën ne njohim dhe shohim njëkohësisht. Arjan, jemi pikërisht në momentin e lindjes së vajzës tënde, sepse është një nga ato emisione që edhe ne revoltohemi kur shikojmë refuzimin që njerëzit e babait të saj kanë refuzuar ta njohin vajzën tënde. Nuk po flasim vetëm për vajzën tënde, po flasim edhe për gjakun e gjakut të tyre. Ajo është vajza e djalit të tyre dhe kanë refuzuar qoftë për ta takuar, qoftë për ta parë. Unë nuk e di se si mundet që kurioziteti i një familjari për të njohur nipin apo përmbesën, kur populli i thotë shmjalti i mjaltit, nuk e di se si mundurojnë ato 6 vite e gjysmë pa e parë dhe që ju jetoni në të njëjtën zonë. Kjo është edhe më e dhimbshmja. Ç'është ky refuzim? Refuzim e kuptoj deri në një moment që nuk ka ndashur nënën e vajzës, po për të njohur vajzën e djalit të tyre. Okej, në rregull, nënën e vajzës mos e duaj, po ajo është gjaku tuaja. Është mbesa tuaj. Ndalojmë pak tek lindja e vajzës. Çfarë problemi ka me mbesën? Ndalojmë tek lindja e vajzës. Vajza ka lindur në Greqi. Po. Dhe ti ke qëndruar 4 vite në Greqi, së bashku me babain e vajzës dhe me vetë vajzën. Si ishte lindja e saj? Si u komunikua tek babai? Si njoftoi ai familjarët e tij? Tani e mori vesh që kishte çup dhe emrin ja ka gjetur vetë. Se vajza ka lindur në 15 gusht, të lutem. Dhe nuk ja ndarojnë në 15 gusht. A 15 gusht e kuptojmë edhe shumë mirë se çfarë emri mund të ketë marr vajza. Dhe me që vajza lindi në 15 gusht, ai nuk ja ndaroi emrin. Kështë më rënda akord që, ui, kisha thanë shumë me që vajzë do linë 15 gusht. Jo, thoshte, nuk e ti, e ti zoti. Oke, i thashë, zoti është me mua dhe vajzë do linë 15 gusht, thashë, ama emri nuk do janë ndarosh. Jo, thënë, qofë se vajzë do linë 15 gushtot, emri do të ketë Maria. Dhe ja lamë emri Maria. Ishte shumë emocionuar, mund thuash, me zi e prisë të lindin e vajzës. Nëjse, kaluan, me fështirësi, po i kaluan. Vinë, lindin e vajzës. Shkojmë në spital, më lindë vajza, Maria, e emrin, gjithë të gjë në regullë me vajzës kështë asin lojë problemi, problemi ti kësha unë, ajo, vajzë ishte shumë në regullë. Një javë në spital, se lindë me operacion, këthejmë në shpi.
A di kisha dhe mamën time. Për tre javë, gati një muaj, kisha mamën time. Mbas një muaj, mamëja ikë dhe në vetëm e prapë të ty. Aty fillojnë dhe problemet më shumë. Se sa vjen shtohet shpenzimi, shtohet paraja, dushe, fëmijat të mund të... Këtë është e ikë të në punë, ngrishën në mëgjes, kur në shkosh të shko në punë. Kur vinde në darë, ku i ke leket, nuk mi ka dhenë, pronari, thështë. Një di, dy di, tre, katër, mësile për mësile, si më dhe thua, shumë pak, vetëm për gjatë kryesorët të fëmijës, asë gjatë tjetër. Edhe ato pesë gjera që më dushin, shkon të i blinde vetë në dyqan, nuk e di se të themë që i mete pa lekë, nuk themë do të se zdoat gënjejtë, sa gjera që nuk i ka berë, ose dhe mund t'i ketë berë, po nuk e di. Shkon të i blinde vetë në dyqan. Pse i ke këto dyshime sot? I kam këto dyshime, se du të marrë shpak më vonë, se pse i kam këto dyshime. Më duhet kjo, i thoshe dhe të shkoj të marrën, jo se shkoj e marrën, thoshe se shkoj për vogël, dhe i në shpi. Dhe qdo e rë që më duhet në do një që, shkon të i blinde vetë në dyqan. Po themë se qdo e që e ka blirë pa lekë, për dhe i sa nuk më lejon dhe mua të shkoj në dyqan. Nëjse kaluj, këgo gjakuri që po bët 3 muajshe, 4, 5, dhe po kërkoja punë. Po kërkoja punë se nuk e t'ili atot. Në mja do në dhe unë doja. Nuk me linde të punoja në fillim. Jo, dhe shte se shtë për fokull. Me t'keq, jemi vërtitur, për 9 muajresht, jemi vërtitur me ato 5 lekë, kërë i thonë që silë të kë. I mërë të bërqë, a punon të, nuk e t'i kujgjendë, se nuk e pëtë asë një loj përgjigje. Edhe ta pyesi nuk përgjigje për asë gjë, shkejt i thoshtë dhe ka që maron të puna. Ishte e kutë që ta nga të muajem. Nise, në basë 9 muajsh të ngrijet të qupa në kemp, 9 muajsh e me shngjetu në kemp, një vit kam që të punë. Ta. Një vit e 2 muaj, nuk e di si që, nuk e di si që e këshu. Mi po punoja, po punoja, pastroja shpira, beja në i punë këshu dhe paguesha. Ma ato, ku shjeja fëmijën. Se, ku merja unë lekë që punoja, unë kjo nuk silë të asë gjë në shpi. Ma ato ushqeshin. Po qëra në banesës në cilën jetonit? Shqyqyr zoti kësha njërës të mirë, greket, asë qëra, asë drita, asë ujnë, asë që fare. Pra, ishte ofuar fanjas kë banesës? Ishin vërtet njërës të mirë, se të më këshin marrë dhe ata qëra, do kësha vdekur bashkë më ti me bje tje. Nuk kërkoni, asë qëra, ndoshtë aja kërkoni këti, po nuk e di se qarë gënjën të ndekuj, nuk e di se qarë, po mua në shpi, bashkë më ndimonin dhe nuk më kërkonin. Po pse ky komunikim i të ndosur me disjush, ku ti nuk e di e jetën... Këtë nuk arita, ku përës vetë, ndoshta... Që baba i vajzës tënde kishte jashtë familjes, ku punon, ndoshta, si punon, ndoshta, me qëfar mere? Ndoshta, më familjen e di dhe mua nuk më tregon dhe. Ndoshta i shkonin në Facebook ta dhe mua nuk më tregon dhe. E pyesja po... E kishe problem që ky kishte një komunikim me familjen e ti? Jo, nuk e kishe problem. Nuk e kishe problem. Asë më nëse i. Unë ndoshta fsheun meje, kur dilte jashtë, ndoshta komunikonte me familjen e ti. Edhe ata varet që arithoshin dhe filloj, sa vinde për largoheshen në ne. Në bas lindjes të vajzës, në vend që të afroheshe, kjo largoheshen. Punon të gjdo ditë, ku shkon të shkoj në punë, punon të gjdo ditë, kur vinde në darë, ku i ke leket, nuk më nga dhe pronari. Për një vit e reshë nuk më ka silas gjë në shpi. Në bas një viti, vinë mamaja me vëllantim, vinë dhe vëllajtim të shkon të në rëndës, kurse ati e punon, mamaja ti me thëtë, me që të shkosht ti, thëtë, ajde se të vidhe unë në që pa. Mi për nuk e ti një probleme që kishim ne, se nuk ju kësha të reguar, se kërë mërë me dashuri, e shvështit i të reguash familje që unë kam probleme. Se familja në fillim të thotë që, e është mi vogël nga ty, a do kesh komunikim të mam, dhe në eram të akur që do kemi, do t'i dalim balë jetë vetë jetës. Së mund është ati të reguja familje që qarë probleme shkisha, se e dhja që do më thoshim direkt që lere, mërë vajzën dhe ajtë. Për të mëse lënë vajzën, për baba, mundohesh atë ashtuja ditë të ditës. Nise vjenë, vëllaj me nënën dhe i thotë vëllaj tim, i ke marrë lekët, thotë? Jo, i thotë, nuk i ka marrë, së më nga thëmë pronari, thotë, për një vitë rejshtë, thotë, vëllaj tim, si do që ti e, thotë, për një vitë rejshtë, ajtë paguan, thotë, që atë do loj problemi të kepë. Jo, nuk mi ka dhe. Mirë, thotë, shko merja, thotë, se më duhet dhe ca mua, thotë. Më duhet pak lekë mua, thotë, se të shkoj në rëndës, i thotë, vëllaj tim. Mirë, thotë kjo, delë që ikën që në më gjithë në shpia, prit të vi në shpi. Qartë të merë, da ju s'kishte, s'kishte asë në lekë. Thjesht gënjën dhe për një vitë rrështë kështë gënjën që i kam në pronari, s'mi jep, ka probleme, dhe këte. Atërë nuk ishte punuar dhe nuk ishte marë para, kishte punuar, kishte marë para dhe... I kishte lënë në lojra. A, i kishte lënë në bijozë. Unë e marë vesh, po e marë vesh pak më vonë, këtë që. E unë e dija se vërtetja kishte pronari, dhe kishte probleme pronari dhe nuk përja jep të leket. Këta dijam. A të ditë u këtë e vona, po nuk u këtë e fare? Po, nuk e dija se i mërë të leket dhe mi ndi i lost.
I linde në Lojra. Në darkë vinte dhe thoshte nuk më ka paguar pronari. Kur e zbulove gjithë atë çfarë ndodhte jashtë? Kur vjenin vëlla, atëherë kam zbuluar dhe unë gënjeshtrën e tij. Si reagove ndaj kësaj gënjeshtre? Në fillim nuk e besova prap. Vjenin vëlla dhe më thotë. I vëlla po më thoshte, kishte 3 ditë që më thoshte, nuk të ka lekë, thoshte, thjesht të gënjen. Se foli me një grek aty prandaj, mos e merrja veç greqishtën. Ky ishte problemi. Se unë komunikoj shumë pak me greke, se po të dija gjuhën, do të kisha marrë vesh shumë herët. Flet në telefon, i thotë vëlla, merren në telefon grekun që të ka lekët dhe fol në sytim, thotë mos dil jashtë. Mi po vëlla e di shumë mirë greqishtën, ta flasi, ta shkruaj të tjerë. Dhe ky e merr grekun në telefon, i flet ajo që ndaj çfarë kërkon, i thotë. Jo, thotë, ku ti rast, desha të pyesja si je. Dhe unë kujtova se e pyeti për lekët. E thosh unë çfarë të tha? Do të takoj pastaj, tha. Më tha mua. Ikën ky del edhe më thotë vëlla mua çfarë të tha, thotë. Se unë vetë e pyta jashtë, jo më sëllë vëllaj. Po më tha të shumë që i tha greku që të takoj më vëllë që të më leket. Jo, thë të gjenjevi, tha. Qërë të vëllë të shumë? Pse qërë i tha? Kjo thjesht e pyet, i tha. A e pyet i greku, qërë për si je? Kjo i tha thjesht e mora dhe për të pyetur si je, tha. Qërë të vëllë të shumë? Ja, këshu i tha, tha. Nise e prez dhe nga oran 8, dhe të gjysëm, këshu. E manë në telefon dhe i dhem pu je. Po prez greku në thotë vitë më jabë leket. Në regullë i thash, ku je se do i dhe unë? Do vëmë bashkë, me që s'ti jebë, do vëmë bashkë. Më tregoj, ku ishte, dhe iki. Shkoj, thotë, shkoj, thotë, i më vëllas, e nuk të ka lekë. Shkoj, dhe unë ati ku ishte. Kusht i ka lekë, thash, filan grekë, thotë. Greku që më ndimoj për të lindur vajzën. Gjanë në botë se i mbanda i lekët. Me gjitha të e, thash, ajde, se mos kush e di, i ka marrë nga greku tjetër, dhe ja ka dhe në këti për punë problemesh. A i shkoni në farmaci, greku, dhe unë i thash, shko i thua e për leket, thash se më duan. Kë shkoni në farmaci dhe unë kujtoj se i thut për leket. Kuti unë shkete se qarë folja i në farmaci brenda me greku. Del greku, edhe thjesht më fletë. Qarë për Mariana, mirë, mirë, thash. Mi po kipo ikte, nuk që ndroj që të më thoshtë që leket janë këtu ose atje. E pyta, e thash, unë që të tha për leket. Këmbetis më ktheu përqishja. Do t'i thuash ti, thash, apo t'i themun. Po jo, se që po më thoshtë, jo do t'i them nejse, jo do t'i them pastaj. Do shkosh, ti thua, është ashtë ti, apo do shkoj t'i them unë. E pa që kë nuk do në të, dhe shkoj e takoj veta të grekun. Si mu t'i thuash, pak shqip, pak greqisht, po e mori vesh ajo që më po kërkoja lek. Më bledh supët edhe më thotë mu, Mariana, thotë unë, të mbaj lekun të në, thotë, të vdes të anji, thotë, edhe të më vdes e augrove që kam në shpi, thotë, se fëmiti kështë larkë. U betua dhe për fëmiti e ti, thotë, nuk i kam marasi ku leku këti, thotë. Bile si kam dhe në, thotë, të t'i sjeli ty, thotë, dhe nuk i kam leku në këti. A të i qarë, qarë më të thejmë, nuk mund të mbaja zemrimi. Kam për t'i turaj shumë, sa mundosh e buri ullu, thoshte se të t'gjojnë greket. Kush janë greket është ma? Ke një vitresh, ku i ke lekët është? Që më intereson mua, unë do të shqefë menjë, që më intereson mua greku se më të gjohë mua. Greku se merve qatë e mund, dhe shqip. Aty, jërdi randë që po përtisja unë, po më thuaj mua për një vitresh, të shonë që. Po prejta joj me bitë e rritët, të shonë të ushqenë, të vishët, kush e ushqenë, kush e rritët, të shonë. Nise i ku kjo, jo tha pësi kam në kjoj lekët, thaj kam në ngrek tjetër. Vazhdoj me andat të tje, në qoj në greku tjetër. Kër shkoj ma tje, mori veshë, aty ishte vlaj. Nuk më matë vlaj, unë pata probleme që në fillim. Dhe nuk mund të flisja, dhe nuk flisja farë. Mori veshë ishte ajo atje, dhe unë nuk jura. I në regullë, dhe shqofë se i ke leket të thash, unë do shkoj në shpiti, do marrë shleket. Unë i ki në shpi, kënë ka ndenjur dhe në 12 natës. Një vjenë në 12 natës, e dhe shku i ke leket thash. Po për ty përshë po gëllëtit që e zdi në që të thoshtë. Në ku i ke legët, më thoi drejtë thash, i ke, apo i ke prishu? Ko të sa më silë për talë thash unë, lartë e poshtë në për greket. Mos bëjmë i gazi botës edhe në greqe, thash unë. As i kam prishu, as i kam. Më bas tre ditësh, vëlla iku. Edhe më maja ti me iku, më bas tre ditësh, nuk shkonja me asë në greku që vija sa erë, që më dimon të përshdollë problem që kishe se më vinte rëndë, se ata ka patë parin dhe i thash mje pleket. Si ka mundësi që më ba leket ti të fëmijës tim, nga që më vinte rëndë dhe nuk e takoja do të me dhe, më vjen ngruaja ti në shpi. Në më thotë Mariana, pëse s'ke erdo, thotë ke 3 ditë që s'ke erdo në shpi time. Se ajo do vinte në ajo shkoja 5-6 e në ditë dhe ajo këthejshe, shikon të e, më mbande vajzën. Po, kur të erë. Thash, nuk mundem të vise, nuk e shikoj do të me në sy, thash. Për punën e legve, thash, të shkoj unë t'i kërkoj leka ti, thash, kura ju nuk më ka
asnjë faj, thash. E dia, thash, një shumë mirë, kush i ti, thash, dhe kush është shoqë, thash. Dhe Bilis ta ka thënë një dy herë, thash, po pavarësisht se nuk ta kthejnë ajo shqip, thash. Që ti nuk mund të kish jetë të gjatë më ta. Sido që ti tash nuk e takoj dot. Të shoqë, nuk vi dot tash. Ditën tjetër vjen bashkë me të shoqin në shtëpi. Pse nuk vjen më thonë, më thotë mua, jo, nuk vi dot tash ose nuk shkoj dot, mos shkoj tash, mos shkoj. Më vjen anë tash që të kërkova lekun, s'ka s'është vajtën tha. Po lek mos kërko tha, se ti ka lënë në lojra. Jo, thash nuk mund ta besoj këtë gjë. Rena, ky ishte edhe momenti që ti je shokuar kur vetë njerëz jashtë familjes tuaj e dinin se ku kishin përfunduar paratë e punës që ai bënte. Vetëm ju nuk e keni ditur së bashku me vajzën në përkujdesje të familjes tënde, të bashortit tënd, të mbarvajtjes, të një anëvise, siç bëjnë të gjitha gratë shqiptare në përkujdesje dhe të vajzës vogël, ti kisha humbur çdo lloj komunikimi me babain e vajzës dhe nuk dije absolutisht se çfarë ndodhte jashtë mureve të banesës. U përballe me një të vërtet shumë të hidhur dhe nuk e di si keni përballuar sepse episode të tilla ecejake me njerëz që të kanë ndihmuar mund të kemi pafund, por duhet menaxhojmë pak edhe minutazhin e këtij emisioni sepse kemi shumë për të folur edhe për proceset gjyqësore dhe për kërcënimet që u bën familja. Mirë që familja nuk do të njohë mbesën e tyre, gjakun e tyre, por edhe të kërcënojnë me jetë, këtu dua të fokusohem. Atëherë, ky ishte momenti që i the stop martesës tënde, sepse përpara se të kalojë në Greqi. Ishte momenti. Duhet të theksuar se ti ke bërë celebrim në Shqipëri. Stop martesës i kam thënë mbas 3 muajsh, kam punuar vetë si kam kërkuar asnjë gjë aty. Kam erdhur se më ka vdekur i mat. Po, në atë kohë të ndron jetë babajut. Ndalojmë pak në këtë moment ti edhe erdhe për vdekjen e babait, normalisht si çdo vajzë nuk mund të mungonte në një humbje kaq të madhe, por njëkohësisht kishe edhe problemet e tua. Çfarë ndodhi? Si e komunikove largimin tënd nga shtëpia? Thiesh për vdekjen e babait dhe nuk u riktheve më? Çfarë ndodhi në atë kohë apo i the që stop sepse martesa jon? Jo, jam. Nuk po funksionon. Në Shqipëri kam erdhur thjesht, kam erdhur për vdekjen e babait, po jo me idenë që nuk do kthehesha prap. Por çfarë ndodhi? Luftoja që ai vajzat mos mbeteshe pa baba. Po. Thosha çdo ditë që kalon, thosha do bëhet më mirë. Jo që të ndahesha. Si vdes babai, për 2 muaj rresh kis ma pas telefon, s'më dërgon asgjë fare, aty fillojn problemet. Thash stop. Pra ti erdhe në Shqipëri për vdekjen e babait, ai nuk të shoqëroi në vdekjen e babait, por madje ato 2 muaj që ke qëndruar në Shqipëri së bashku me vajzën, as nuk të ka hapur telefonin? Po. Fare. As nuk ka komunikuar me ty dhe me vajzën? Nuk ka komunikuar asgjë, fare me këta. Më ka marrë vetëm kur kam erdhur, ditën e parë ditë nuk e di si që, më ka marrë në telefon, që më ka folur për babain që vdiq, dhe jo, vetëm njërë mbajmend, nuk e di se ndoshta ka bëhem, ndoshta ka marrë dhe dyrë, po njërë mbajmend. Pastaj për 2 muaj rresht, i kam bërë zile, kam marrë në telefon, as telefon më hapte, i mbyll dhe komplet telefon, Facebook. Pra, e ka rrëfësuar ky zotri gjithë komunikimin me ty. Për 2 muaj rresht. Nëse do kishte vdekur babaju dhe ti të kishte ardhur në Shqipëri, nuk e dim se si do kishte përfunduar e gjithë jeta juaj. Megjithatë, kur u rivendose përsëri në kontakt me zotrin, ishte hapi i parë. Në këto 2 muaj ti more vendimin për t'u ndarë, për t'u divorcuar? Po. Për t'u ndarë, megjithatë më tha vëllai, mos u mbasim edhe këtë rast, më tha vëllai do ta marrësh edhe një herë në telefon, do flasim edhe një herë tamam, do ndryshoje apo do vazhdoj. Jam munduar të flas në telefon. Ky kishte qenë në burg. E kishte kapur policia dhe ishte në burg. Po jo, ku ka mundësi? Jo se nuk ka dashur dhe të refuzonte komunikimin me ty. Po. Por e kishte ndaluar policia dhe ishte futur në burg. Për çfarë arsye? Ndoshta dalim pa letra. Dokument si emigrant i palishëm, emigrant i palishëm, pa letra në Greqi. Dhe kishte për 2 muaj e gjysmë, ju kishte qenë në burg. Mundohesh të çfarë ndodhi? Mbas daljes nga burgu çfarë ndodhi? I rivendosi marrëdhëniet me ty? Pas daljes nga burgu unë mua më duheshte një letër për vajzën. Po. Se më ka humbur dhe unë jam nisur për Greqi. Nga që s'kisha komunikim me burin, jam nisur unë për Greqi. Kam lënë vajzën e mamaja time. Në kohën që unë jam nisur për Greqi, ku i ka marrë vesh, se i kanë thënë greket, dhe më ka marrë në telefon nga burgu. A, kuptum. Atje mundi të lidheshe me mua, kur e mori vesh, kurse këshu, do pyste për vajzën, ose qarë nevoja është kisha, unë s'kishta mundësi. Dhe kur më ka marrë në telefon nga burgu, më ka thënë, këtheu në Shqipëri, se do vitë të gjithë, do të vras.
Do vi të të gjej në Shqipëri dhe? Theu në Shqipëri, tha, se po? Në Greqi di s'kema punë, se ndryshe do vi të gjej dhe do të vras. Pse, thash? Pse s'kishte punë? Pse do më vras, thash, në Greqi? Se sari ta kuptoj, thash. Aha. Pse? Thirë se unë po shkoj Greqi dhe ti po kthejesh në Shqipëri, thash, sa ti e mora fishisht në burg. Po. Nuk kam punë, thash. Se sa isha ti Greqi nuk më pyete, thash, si qështë te. Unë do shkoj Greqi. Dhe këtu e kemi mbyllur komunikimin, ka erdhur në Shqipëri unë, kam shkuar në... Ky ishte kërcënimi i parë që të bënte Arjan? Si ka qenë jeta juaj? Ka qenë personi dhunshëm? Jo. Të ka dhunuar? Jo. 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 Pra, keni pasur komunikime fare. Dhe marrëdhënie normale, nëse quhen komunikime. Po, marrëdhënie normale, po jo komunikim me gjithatë që më thoshte, të dua. Nuk ishte komunikimi tamam si dushe. Me tra dëshuri që thoshte këtu të dua, që vdes për ty, komunikimi ishte, kishte shumë të meta. Nuk mundeshim ta gjejmë ku mund t'i thuash. Sot janë dy veta. Ti shkon këtë dhe më shkoj këtë. Mundohemi të gjejmë një rrugë të përbashkët, por nuk ka pikë takimi. Të kuptova. Dhe vendos se të divorcoheshe, nuk e di a mori pjesë në zhvillimet e seancave gjyqësore, sepse gjyqi i parë është gjyq pajtimi dhe nuk ka qenë sepse më thotë dhe konfirmon avokati zonja Nixhi Beqiri, sepse është shkruar edhe në vendimin e gjykatës, nuk ka marr pjesë. Fare. Nuk e dim pse nuk ka marr pjesë, ndoshta edhe për shkak të izolimit, ti ke jo, nuk e di. Se nuk u përfaqësua as nga ndonjë avokatas? Jo fare. Absolutisht. Është vënë në DNA që ti e ke kryer këtë proces gjyqësor? Po, është vënë në DNA se e lajmëron gjykata, kemi e lajmëron gjykata 3 herë. E lajmëron merr ashtu lajmërim nga bashkia. Pastaj nga komuna, nuk e di, kështu më tha edhe avokati të gjykatës, i lajmërohet 3. Gjykata vendosi, kujdestarinë e vajzës të takon ty. Po. Dhe ndërkohë pensioni ushqimor sa duhet paguaj zotria? 100.000 lekë të vjetra. Ai vazhdon të jetojë në Greqi apo është kthyer në Shqipëri? Në Maqedoni. Në Maqedoni. Po nga Greqia, mbas daljes nga burgu, ku shkoi ky zotëri? Erdhi në Shqipëri? Erdhi në Shqipëri. Arritet ta takoje? Po, jo, unë isha në Greqi. A, ti ishe në Greqi kur ai erdhi në Shqipëri? Nga Shqipëria kush nisë për Greqi. Po? Tashi nga e ka policia që vjen prapë në Shqipëri, kthehet prapë në Greqi. Viçi nga Kreta, vjen më në Follorin. Aty e kam takuar. E ke takuar? Në Follorin dhe që prapë në Kretë. Me gjithë problemet që kishim, prapë kam erdhur që nga Kretë e kam marrë në Follorin. E kam marrë burin e kam qënë në Kretë. Aty, në basi një ave në Kretë, i kam thënë, më sëri shumë, se do të ka policia. Në basi një ave në Kretë, 10 ditës, nuk e di si ka qenë, e ka prapë policia. Në përballje fizike të parë jam shumë interesuar të di kur ti more vendimin mbas këtij kërcënimi që të bëri nga burgu, more vendimin për të divorcuar. Në përballjen e parë fizike që keni pasur mbas divorcit, si e ka pritur ai? Jo, nuk pikërisht vendimin. Ti nuk e ke bërë më fare, ti thjesht i flisin që do bësh ndryshim, do ndryshosh për vajzën tënde apo jo? Ama që do ndahem, i kisha thënë. Ama që do shkoj në gjykatë dhe e ka vendosur, nuk i kisha thënë fare. Ju pse keni ndërprerë komunikimet, se ju vërtet mund të mos jeni ishit bashkëshort të mirë, tani jeni dy ish bashkëshort, po mund të jeni prindër shumë. Nuk e di, ai ka prerë nga Afrika, nuk e di ku ti unë e shketa nga kërcënimet që më ka bërë mua, se më kërcënovi. Vazhdon të përsëri me kërcënim, po pse? Kur ka qenë në Greqi dhe unë kam marrë vëllain tim. Po. Dhe i kam thënë vëllait që më ka kërcënuar kështu dhe shumë. Do më vrasi, do më bëj këtë. Dhe vëllai tim ka vajtur. I ka qitur, kur të marri prapë, thë vëllai tim, mere në telefon dhe i thuaj të më marrë pak mua. Dhe i ka marrë vëllai tim në telefon, edhe i ka thënë, që fëse i gjenë gjëti me motër, në thje flokut i dëmtohet, atë e ke punë me mua. Nuk e di, ndoshta është trembu nga vllajtim, ai s'ka erdhur të shikoj as vajzën, s'ja ka penguar njerëj. Arena, duat vetëm të kuptoj një gjë. Po, pra, këtu nuk e kuptoj asun. Nga kjo dashuria e madhe, nga kjo zbeja e komunikimit, nga marrja e vendimit për të divorcuar, pse arritet tek kërcënimi me jetë? Këta nuk arrit të kuptoj dhe asun, ndoshta është trembu nga kërcënimi që ka bërë ai, e ka kërcënuar dhe vllajtim pastaj dhe i ka thënë, qofse i gjen gjë motor. Jo, përpara se ta kërcënoj vllajt jot, se nuk e di se çfarë ka ndodhur midis vllajt tënd edhe këtij personi. Dua të di, ai ty pse të kërcënonte me jetë? Pra, kemi një person të cilin ti nuk e ke njohur më parë, një ndryshim 360 gradë. Ky pse duhet kërcënonte ty me jetë? Kërkonte rikthimin me ty, kërkonte që ti ta mbështesje. Të lutem, pse duhet kërcënonte me jetë ky person ty? Çfarë ndodhi? Çfarë them, nuk arrita kuptoj këtë gjë. Thjesht mos shko në Greqi se do të vras. Asgjë tjetër. Ka ti mendon se ai fshet diçka në Greqi? Jo, të cilën ti nuk. Jo, ai në Greqi nuk, jo se unë i mora vesh që luan të bigjos, qiran e shpis nuk i kështë paguar, drita nuk i... Unë i kisha marrë veshtë. Po qëfar... Thjesh nuk do në të shkoja në atë fshat. A, a i nuk do të shkoja... Thjesh nuk do mentaliteti i shqiptarve në atë fshat, do qeshin me ty, dhe ti e gruaja ime, do marrë vesh familja ime, dhe do qeshin akoma më shumë me mua.
Kjo, kjo mendoj unë se... Ne do flasim vetëm pas pank, sepse e gjithë procesi gjyqësor ka mbaruar, tashmë ti kërkon një prokur, sepse ke ndërtuar një jetë tjetër tënde, një jashkëfime të Shqipërisë, po jo në Greqi kësaj radhe, ti ke ndërtuar jetën tënde në Itali. Por, penges bëhet bashkimi jotë me vajzën, vajza jeton me nënën tënde dhe nuk mund të vitë jetoj me ty në Itali. Ndërkohë që ti punon 3 muaj në Itali, ajsa të lejon edhe qëndrimi në shtetet e europiane ku bën pjesë edhe Italia, dhe 3 muaj vjen dhe jeton në Shqipëri. Dhe kjo të ka, ka bërë dhe të ka përballur me disa probleme administrative. Ndërkohë, që zotria është njoftuar edhe për pensionin ushqimor, edhe për takimet me vajzën, ka kërkuar ndonjëherë të takohet me vajzën? Jo. Asnjëherë. E ka kërkuar ndonjëherë në telefon? Jo. Biseda e fundit më the, ka më shumë se sa një vit. Çfarë ndodhi në këtë bisedë fundit telefonike? E mban mend bisedën sa zgjati, çfarë të tha? Çfarë i kërkove? Si kam kërkuar asnjë gjë, i kam kërkuar vetëm prokurën, po? Dhe i kam thënë kur ka pasur ditëlindjen e dytë vajzën, të dytën e kam festuar në Shqipëri, të parën e kam festuar në Greqi, nuk të ka penguar njëri, i kam thënë. Të vish të takosh vajzën, të vish të urosh për ditëlindje, ta marrësh në telefon, është e drejta jote, një baba i saj. Ma thjesht më jep prokurën, ti ke jetën tënde, ke zgjedhur atë lloj jete, unë do të jetoj për fëmijën tim. Të punoj, të këtë mos i mungoj gjë fëmijës tim. Thjesht dua prokurën, i kam thënë asgjë. Pra nuk e ke kërkuar as pensionin ushqimor? As pensionin ushqimor dhe asnjë. Ke vendosur të përballesh e vetme me problemet financiare ekonomike. Ai kërkoi vetëm prokurën. Por kjo nuk do të thotë që ju nuk e doni pensionin ushqimor, a? Asgjë nuk i kërkoj. Asgjë nuk fare, i kërkoni. Asnjë lloj gjëje. Mirë, çështja e sa, prokurës ja ka një vetme, do vazhdoj t'ja dalë vetme. Thjesht dua prokurë. Për shkak të këtyre vështirësive që kanë gratë shqiptare në lidhje me dhënien e një prokure për të marrë fëmijët jashtë territorit shqiptar, tashmë gjykata dhe ligjet shqiptare parashikojnë që ka një lloj tjetër mënyre, me gjitha të zgjidhje, me sa thotë zonja Nexhi. Por, gjithsesi, unë do ndaloj në një hapsirë publicitare, edhe pse do doja të vazhdoja bashkëfisedimin me ty, por njoftohem kufje për këtë shkëputje tjetër publicitare dhe rikthehem me njërë në studio. Shëtë? Jemi rikthyer në transmetim të drejt për drejt, në fakt gjatë kësaj shkëputje, jo vetëm publicitare, por edhe për lajmin e fundit, kisha një diskutim me zonjën Ariana që doja ta ndaja edhe me teleshikuesit. Të pyeta Ariana nëse ke tentuar ndonjëherë të marrësh vajzën dhe ta dërgosh pikërisht në familjen e babait të saj, tek gjyshrit e saj, dhe the jo, nuk e bëj unë atë gabim, sepse ato nëse e marrin vesh që unë jam në fshatin e tyre, çfarë më ndodhi, Ariana? S'do më lënë ty. Nuk do të lënë ty? S'do më pranojnë. Nuk të pranojnë. E ke të sigur dhe të konfirmuar këtë gjë? Mbesën, po? Ndoshta. Dhe mundet. Ndoshta. Po mua jo. Po pse s'ka ndashur asë njerë gjithë të vite për ta njohur mbesën? A pyet vajza për babajnë, por edhe për njerëzit e ti? Jo. Nuk pyet? Êshtë arritur me këtë frym? Fare, jo. Ndërko kemi një zile telefoni, në sfond? Gati 3 vjetë nuk pyet fare. Ku është? Se nuk i kam thënë vajzës që iku dhe së do, po i kam thënë iku, punon larg. Alo, përshëndetje? Përshëndetje. Me zotin Elion flas? Po. Jemi drejt për së drejti në televizionin News 24 në studio në emisionit Me Zemër të Hapur. Unë jam Evisa Meti, drejtuesja e këtij emisioni. Një sekund, jam në një zubur, në një vëllemi? Ju lutem, jemi drejt për së drejti në një studio televizive Me Zemër të Hapur në televizionin News 24. Po. Besoj se jam duke folur me Elionin. Me Eliosin. Po, atëherë, kam zonjën Ariana Brahushi, me cilën ke qenë i martuar prej disa vitesh dhe keni sjell në jetë një vajzë që aktualisht është 6 vjeç e gjysmë. Po. Prej sa vitesh nuk e ke takuar vajzën, zotri? 3 vjet. 3 vite pa e takuar vajzën tënde. E ke kërkuar në këto 3 vite dhe të shë refuzuar takimi me vajzën? Para këtë 3 vite, po. Të është refuzuar takimi me vajzën për para 3 vitesh? Nga kush? Nga jem. Nga zonja që unë kam në këtë studio, apo jo? Me qëfar... Nga zonja që këtë në studio? Në naj vajzës tuaj. Zonja Brahushi është me mua në studio. Po. Atër, ka qëmë vetë në naj vajzës e cila ka refuzuar t'ju lë të takoni vajzën tuaj për para 3 vitesh, thone. Më vonë nuk je interesuar për vajzën? Se ju e dini ku jeton vajza? Jo, as nuk e di ku jeton vajza, as nuk jam interesuar. Po ju jeni babai i saj dhe keni përgjegjësi, keni detyrime.
Gjykata ka vendosur që vërtet vajza të jetoj me nënën, të kujdeset nëna, prindi kujdestar, por ka vendosur takime që ju si baba të kryeni me vajzën, por edhe të paguani pensionin ushqimor. Më falë një sekund. Po. Detyrimet e vajzës, normalisht që i kam unë të jam baba i vajzë. Po. Po, vendimi i gjykatës, nuk është marë vendim gjykatës, është marë vendim nga zonja Ariana. Si është marë vendim nga zonja Ariana, kur kam një vendim gjykate në dorë, zotri? E kini juve një vendim gjykate në dorë. Po? Po, qështjen e zgjidhjes kësaj martese, Ariana e ka bërë me dëshirën e saj pa bërë një marrëveshje me mua. Pa bërë një marrëveshje me ty, po qëfar marrëveshje dëshironit ju paraprakisht me zonjën Ariana? Që nuk do të jetonte me mua, do të jetonte me vete. Por ju mund të shkonit në gjykatë. Ju mund të shkonit në gjykatë dhe seanca parë është seancë pajtimi dhe ta kundërshtoje, zotëri, të divorcoheshe dhe të ndaheshe nga Ariana. Dhe gjohë këtu ti zonjë qëfar jeti që përbëz me mua. Kjo historie e kësa Arianës unë kam bërë një luftë qëmë të madhe për të qenë kjo Ariana zonja ime, për të shirën edhe një fëmi në jetë. Po? Edhe kemi patur një jetë shumë të vështirë. Dërsa kjo, konkretisht, gjasë për vetën time, kam patur një jetë shumë të vështirë, sa mund të fejmë me të bindje, dhe shkatrova jetën time, shkatrova dhe familjen time, edhe gjithë shka. Kurse kjo zonja i bën punët në basë dëshirës saj, edhe ka shimë, këtë unë ka ardhë dhe aty në jo zemë e hapër aty. Dhe pas ka dhe zemër ajo, unë se dhije nuk mund të ketë zemër ajo Ariana, për me gjitha të... A mund të më thoni, zotri, qëfar problemi ka pasur midis jush dhe në nësë vajzës tuaj? Pa dyshim që keni luftuar shumë për një dashuri në duket pa mundur për mentalitetin shqiptar, ne kemi diskutuar në këtë studio sakrificat e tua, si person, më i vogën në mosh, se sa Ariana të përbalësh me mentalitetin, me familjarët e tu, tjetosh veç mas familjes tënde, të sillësh në jetë një vajzë, por qëfar nuk shkoj më pas? Po. Mund të më thoni qëfar nuk funksionoj? Përse Ariana u largua për këtë dashuri për cilën luftuat ju dhe Ariana një kosisht? A ju u largua nga jeta familjare? Pse u largua? Shiko, po. Në ratë të parë, e logikoj, ndoshta kështu kishte për të ndodhur me jetën time, në ratë të parë, në qoftë se ekziston Zoti. Në ratë të dytë, ajo erdhi, krijovi një familje me mua, gjeti nderin e shpërdoruar që kishte, edhe në momentin që nuk e qëte më kje martesa jonë, mori me dine saj edhe bëri këtë që ka bërë atë që ka ardhur aty në juve. Pse, jo, këtu ka ardhur për një tjetër arsye, pavarësisht se gjithmonë kur diskutua me ju, dolëm direkt e vendimi i gjykatës dhe ju më pas u rikthyet kohëve të vjetra dhe shumë mirë bët, sepse kemi dëgjuar vetëm njërën palë, duhet ju dëgjonim edhe ju. Për parë se unë të vazhdoj me pyetjet e mija, ndoshta po të bëj një pyetje në mënyrë të drejt për drejt. A dëshironi edhe ju të vini në këtë studio me portretin e mbuluar, ashtu si dhe Ariana, për teleshikuesin, për të na treguar, ndoshta më gjatë për historinë tuaj dhe çfarë ndodhi midis jush, sepse në mes tashmë, çfarë do të ketë ndodhur me jetën tuaja, është jeta e një vajze dhe një vogëlushe që nuk njeh as babain, as familjen e babait. 6 vjeç e gjysmë vajza. Po. Dhe duhet flasim dhe duhet kemi minuta të tëra. Dëshironi ju, zotri, pa e treguar portretin, sepse dhe Ariana kështu ka vendosur ditën e sotme. Të japi vetëm emrin e saj dhe të mos e paraqesi portretin, të ruajmë anonimatin tuaj deri në fund, të jeni në këtë studio dhe tregoni me detaje se çfarë ka ndodhur midis jush. Ndoshta. Atër, do t'ju lëm të mendoheni? Por jo. Pse? Ndoshta, do ishte një veprimi mirë i imi, ama nuk mundem, nuk mundem. Atër, ndoshta nuk jeni fizikisht në këtë studio, do të më duhet që edhe juve t'ju japim mintanxhin e dur, edhe tëftuarit e mi të flasin në këtë studio për çfarë u fol vetëm nga ana e Arianës, të lutem të paktën në ditët në vazhdim të t'kemi në një lidhje telefonike, të mos jesh fare në këtë studio.
këtë bashkëbisedim që po e bëjmë tani, jemi në minutat e fundit. Tashmë kemi rënë në gjurmët e kontaktit tuaj. Prandaj, mua jam drejt fundit, do të më duhet një tjetër emision për ta zhvilluar nëpërmjet lidhjes telefonike. Ju të shpjegoni me detajin mënyrën e njohjes, mënyrën e jetesës tuaj, pse nuk komunikoni me gocën, kush ju ka ndaluar të komunikoni me vajzën, pse familja juaj refuzon ta njohë vajzën, por më jepni fjalën që do jeni në një lidhje tjetër telefonike, jo sot sepse nuk kam minutazhin e duhur. Serin, në gjithë telefoni i api, të momentalisht desha të tosha që mos më ndëpi telefonati s'kam bateri, që së telefonati më kënaqësi mund të përgjigjem. Atëherë, unë të falenderoj që ishe vetëm në këtë lidhje, për kaq minuta duke qënë se edhe bateria juaj është drejt përfundimit, me shpresën dhe me premtimin e mbajtur, sepse ndodhë ndonjëherë që nuk mbajt edhe këj premtim i drejt për drejt, që ndoshta në ditët në vazhdim duke filluar që nga dita e nesërme, të rifillojmë edhe njëherë historinë nga fillimi, por si pas versionit tuaj dhe në këtë studio të jetë Ariana. Faleminderit dhe të përshëndes. Ariana, besoj se ditën e mirë edhe ju, besoj se do jesh në këtë studio, sepse zotria, baba i vajzës ka premtuar, të tregoj me detaje lufton që ka bërë për të martuar me. Së shpejti, po... Do të diskutojmë, do shta duke filluar që nga dita e nesërme. Që nga dita e nesërme të marim të gjitha masat dhe ju të jeni në këtë studio, si që jeni sot, por edhe zotria të flasi, ndo shta pse jo të shkarkoj edhe gjëndje në ti emocionale. Ka të drejtën e ti. Ka të drejtën e ti. Faleminderit se jo... Sot, nuk të gjithë, jo sot. I ka thënë të gjitha, ka shime i ka thënë, që që më ka së më intereson, le të fërës të rapë. Mi pra, mua më intereson të sepse ka pa dhe një detaj që ndoshta mund të një los të figurën tuaj, pra ndaj dua të ndalosha gjërësisht me zotrin, dhe ti jap edhe ati minutazhin e dur si që keni marju. Me gjitha të, duke shpresuar se do kemi mundësi Elen dhe me mirëkuptimin tuaj, që zotria do jetë në një lidhje telefonike duke filluar që nga dita e nesërme, të bëjmë gjdo gjëgati për këto balafaqim të drejt për drejt, ta digjojmë e qëtësi, ashtu si edhe zotria nuk ju ka ndërprerë, dhe më pas të shkëmbeni ato mesajët tuaja për qëfar nuk je dakord me babajnë e fëmijës. Por gjithë se si zonja ka ardhur në këtu studio dhe përsa u digjua, pa folur zonja Negji, sepse unë e di që ditën e nesërme dhe ju do u thoni jashtë kufinve të Shqipëris, por të premtoj se do jemi në një lidhje të drejt për drejt telefonike bashkë, pa marsirë se kush do jetë ullur në vëndin tuaj, si avokat për të dhënë zgjidhjen e duhur këti rasti. Doja të fokusosha për çfarë u dëgjua sot. E para, unë nuk dua që të influencoj në acarimin e mëtejshëm të marrëdhënies të dy ish-bashkëshortëve, se në këto mes nuk shqetësojnë shumë për këta të dy, sepse janë madhorë edhe mund t'i përballojnë situatat, po problemi është se në njënë ndikon inati i tyre, ndikon negativisht në marrëdhënie që duhet të kenë me fëmijët. Mund të ketë ish-bashkëshorti juaj pretendime, por unë mendoj që gjithçka që është nisur ka qenë pak si në një xham, brenda një xhami që ishte gati të kriste, ishte gati të thyeshe. Juve u shprehet që me që ngela shtatë zënë, ndoshta kështu do të mbaje. Që do të thotë, ndonjëherë kërkohet si thua një sebeb, kërkohet një arsye, kërkohet një veg që mund të kapësh një godë, ndërkohë që ajo nuk është e duhura, që do thotë, ndonjëherë me ndohet si më përpara, që në thoshin e mamat tona, prindritan, që e po mbetë shtatë zënë, po ke një fmi, konsolidohet lidhja. Ka ndryshuar gjërat sot. Sot të rinjtë, ose dy bashkëshor, dy partner, rinjë një lidhje, në qofë se ata duhen, qofë se a dalin të jenë bashkë, jo për hirë të fmive. Pikërish në themi ndonjëherë dhe i egzagjerojmë gjërat për situatën Shqipëri, po ndodhë kjo dhe ajo, nuk është thjesht se ka humbur morali i familjeve, por në kuptimin njerëzit tani, pavarësisht se ka dhe egzagjerime, njerëzit nuk rrinë në një lidhje, por hirë se kam fëmi, por hirë se opinioni do t'i ndëshkoj, do t'i demkos e tjera tjera. Do më thëtë e kanë shumë herë më të letë. Dhe kjo në pikpamin e lirisë së njeriut është një avancim. Në pikpamin që shumë fëmi e pësoj nga zgjidhje martese, kjo është një shqetësim, nuk është vetëm Shqipëri, por në të gjithë botën është kjo shqetësim. Ajo që është shumë rëndësishme të theksohet një studio televizive dhe që është me interes për ata që dëgjojnë është që kur ndodhë zgjidhje e martesës, si do zgjidhen, qëfar do ndodhin, si do marrin rrugë problemet që vinë nga zgjidhje e martesës. Kështu që ne bëjmë fjalë për një zgjidhje martese, por një kosisht duhet kemi parasysh dhe pasojat që vinë nga zgjidhje e martesës, që ke fillojnë që nga me përindërimin, nga dy ish
bashortët, që janë në rolin e nënës dhe të babajt, detyrimin ushqimor dhe deri tek ajo që keni ju si pretendim të fundit, e drejta për të lëvizur ju bashkë me vajzën. Keni bërë një gjysh në mungesë dhe prandaj ndoshta ish bashorti është pak i acaruar dhe këtë e quajti si një gjë që do më thënë ju rëndonte juve. S'ma më mërmendja që gjukata ti ketë ka përzyer etapat, e sigur që e ka njoftuar, por ai ka zgjedhur ndonjëherë një mënyrë për të mos dhe vendimi i divorcit të shkruar në janar të 2017-s, çfarë do të thotë se unë do ta pyes edhe zotrin, nëse do ta kemi në një tjetër emision, pse nuk e ka kundërshtuar këtë vendim po sepse të gjykatës. Afishimi dhe afishimi është bërë, është lënë 20 ditë, është afishuar sepse s'ka pas dieni, kështu që ka marrë formën e prerë. Po më pra, në momentin që është vënë në dieni dhe shpresë shqetësim në media, tek ne, të paktën të marri hapat ligjore, rivendosje në afat, të kërkoj të drejtën e ti në gjukatë, ka mënyra të rivendosi me një kërkesë në gjukatë, mund të rivendosi të drejtën e apelimit. Mirë po, e sigur që ajo nuk do ndronte shumë gjëra, sepse në një lidhje, sepse theksoj që në fillim, në një lidhje ose një zgjidhje martese nuk mund të rrinë të dy, nëse edhe njëri insiston dhe tjetri nuk do. Duhet të jetë një akord nga të dy palët. Kështu që gjykata e ndodhi në situata të tilla dhe sikur të mos donte ai që ta zgjidhte martesën dhe pikërisht paditësia kërkon një zgjidhje të kësaj marrëdhënie juridike, gjykata do ta pranonte një gjë të tillë, sepse ata faktikisht, domethënë, edhe ishin ndarë. Kjo është zgjidhja ligjore, por kemi edhe zgjidhjen morale, që me sa duket zotria këtu e kishte kontekstin e asaj që çfarë thoshte. Pra, u divorcua pa ndarë mendimin me mua. Zonja tha, shkoputej komunikimin se unë nuk theva për vdekjen e babait. Megjithatë, nga ballafaqimi ndoshta zbuloi disa detaje të tjera. Domethënë, ka zgjidhje ligjore kur njëra palë nuk do, por ka edhe zgjidhje morale për cilat ne do flasim mbas ballafaqimit tuaj. Mirë zonja Nexhi, për të kaluar te tek Elena, tek opinioniste, dhe në fund, po jo më pak të rëndësishmen, po shumë të rëndësishmen për këto tema, është çështja e vajzës, e cila refuzohet nga ana e familjes së babait, të paktën me sa thot zonja në këtë studio. Elen. Në fakt, po ta marrë gjithë historinë, kur e merë në gjithë planin, duket nga njerë si kur këto mardhënjit ka një farë destabilitetit gjërë brënda tyre. Dhe më thënë, nuk flasim si eshë për, nështëta mund tjetë një stabilitet emocional i fillimi dhe pastaj destabilizohet komplet gjendje atyre, jo vetëm në mardhënje me styrë, për dhe mardhënje me të dytët dhe të trejtët. A i prej ku pak pjesën e morali gjërat të cilat neve nuk na interesojnë, këtu kemi një dytë dëmtuar. Një dikush më thoshte e para ca ditësh, më shkruante një profesor dhe më thoshte Elena po del pak maskiliste në një dy emisione. Fakt, unë nuk dalas, jam tepër feministe, po ka raste për shembull kur të dy palët janë të dëmtuar. Në këtë rast nuk kemi të dëmtuar vetëm zonjën, por kemi të dëmtuar sado pak dhe zotrin, shkëputjen e marrëdhënies dhe komunikimit me familjarët e vet në një far formë, forma tjetër, vetëm nëse ai njeri është i çmendur dhe nuk do ta ndjej nesër pas nesër këtë diferencë, po themi, që nuk flet me vajzën e vetë. Nesër një grua tjetër do i thotë që ti ke dhe një vajzë dhe është diku ajo vajzë. Nesër kjo vajzë do e kërkojnë nëpërmjet Facebook-ut, nesër do rritet. Nesër kjo vajza mund të marrë rrugën e mirë, po mund të marrë dhe rrugën e gabuar. Pra, ne nuk duhet ta marrim thjesht, domethënë të japim thjesht një orientim ose një linjë, një kanalizim. Nuk dua ta shfaqsoj fare atë zotëri, sepse ata e kanë ditur dhe në momentin kur ti e di që familja nuk të pranon dhe dy familjet nuk të pranojnë, kur ju e dini se jeni të paaft ekonomikisht, për të qenë të më vetësuar, si që është zonja, sepse edhe Macroni u martua me mësusen, po ishte shembulli një dashurie të çuditshme botërore, në cilën u fol, por nuk ka këto divergjenca, se ne kemi qef të ngjajmë atyre, po ne jemi fundi, ne nuk kemi zhvilluar askund. Pra, diferenca e moshës nuk mendoj se është problem në këtë lloj marrëdhënie, sepse kemi pafund raste. Ne i duam të dashurat, ose për te të dashurave, ne i duam me mosha të ndryshme, po gruan e duam më të vogël dhe burrin nuk e duam shumë të madh. Ama kur burri është realizuar, ne e duam atë burrin e realizuar. Nga njëherë ndodhet dashuria dhe duam dhe këtë gruan që është pak më e madhe. Pra neve jemi një shoqëri që vuajm, nuk e di për çfarë pasojë është vuajm, nuk ka lidhje komunizmi apo ku diun se edhe përpara janë martuar. Përpara s'kan patur regjistra të moshave fare në kohët e gjyshes time dhe janë martuar me diferenca një pafund histori dhe ditë sotme, që nga njëherë flasim me shoqjet tona që ka patur diferenca moshe. Por kjo s'do thotë që nuk kanë funksionuar si marrëdhënie ose si familje. Pra mosha është një pretekst i cili nuk e di, domethënë, në çfarë lloj ku mund ta marrim, ku mund ta përsakojmë sakrificat e një dashurie të pamundur, si nga ana e zonjës edhe nga ana e zotrisë. Por prisja më shumë komente nga ana jote dhe e anashkalove, nuk e di, me dëshirën tënde apo jo, ndoshta mund ta realizojmë edhe në emisionin tjetër,
kur zotria e sulmoi zonjën në pikën e moralit. Por ky zotri harron që bëri nën të vajzës këtë zonjë dhe ka përzgjedhur për bashorte këtë zonjë që moralit cilë e preku ky zotria sot. Atëherë, pse sulmojnë meshkujt shqiptar pikërisht tek pika më e dobët, tek morali e një gruaje që më pas të paraqyqohet nga gjithë shoqëria, nga gjithë ata që po ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë. Ktu do të një çështje pak e vërtetë. Pak si shumë e vërtetë. Në fakt, ne flasim për përgjithsisht i moralet, flasim për imoralitet. Hajdutët e njohin hajdutin, tradhtarët të tradhtojnë e tjerë e tjerë. Pra, dhe nuk kemi vajza me morale, po konteksti moralit nuk është konteksti virgjërisë. Nuk është konteksti se ti nuk je virgjë dhe nuk martosh mua. Unë u çmenda e vis para ca ditësh në universitet kur kisha student të brezit të shekullit pothuajse në shekullin 21 dhe thot ai në 2020 gati që thot unë dua të martohem me një nusë të virgjë dhe nusja ime do mbulohet kur unë të martohem. Studenti im i financës i cili do të shkojë drejt Bashkimit Evropian, flet domethënë për parime të tilla. Dhe shqiptarët duke dinë se morali nuk është asgjë virgjëria ose një martesë kur ti je i pamoralshëm në marrëdhënie, pra kur ti je i pamoralshëm nuk e di çfarë bën vajza jote, kush nesër ngacmon vajzën tënde, kush mund ta përdunoj nesër vajzën tënde se është pa në një shoqëri të vështirë, kush mund ta demaskoj se ti je rritur dhe si je rritur dhe ku do përfundoj vajza ti. Megjithatë, pra, morali nuk ka lidhje me një kontekst të quante pikërisht me përvojat e saj moraliste dhe madje aq më pak nëse ai quan nënën i morale, nëse quan nënën i morale, atëherë ka bërë një dopjo i moralitet sepse ka bërë dhe një vajzë, domethënë ka prodhuar dhe një vazhdimsi i moraliteti. E gjithë të gjithë, domethënë e gjithë pesha e përgjegjësisë dhe moralit bie mbi zotrin në çonse ai ka këtë lloj këndvështrimi. E di që ke mbajtur shumë shënime me shumë pika, por besoj do të jap fjalën të kemi më shumë minutazh Elen në emisionin tjetër sepse nga përballja ndoshta mund të zbehen disa pika ose edhe mund të shtohen disa pika të analizës tënde të jashtëzakonshme si gjithmonë me zonjën Nexhe por edhe me Lorelën. Lorel, do ndaloj nga ajo çfarë u tha ditën e sotme në këtë studio në këtë përballje të dy prindërve të një vajze 6 vjeçë gjysmë e cila nuk e di nëse na ndjek apo jo, por nesër pas nesër ky emision do hidhet në YouTube dhe vajza do ta ketë një dëshmi, një thënie për cilën foli Elena dhe nuk e di a do fokusohesh apo jo. Por të gjitha thënjet e nënës së vajzës përkundrejt babait apo të babait përkundrejt nënës. Sa ndikojnë në jetën e kësaj 6-vjeçare gjysëm? Deri tani dim që vajza nuk ka kontakt me tatin, dhe nëse shumë pak nuk ka rëndësi, domethënë se konfliktet e çifteve dhe fjalët që hidhen janë periferike, nuk janë problemi i vërtet, po unë nuk e di çfarë është morali nëse nuk është që ti rrish afër fëmijës edhe të njohësh fëmin tënd. Në shkurt, tjerat pastaj janë fjalë kafeje. Nëna tha që faktikisht do të ishin dalur pak më gjatë marrëdhënien e saj me dbijën si është, si funksionon në emisionin tjetër ndoshta. Sepse kur të flasë zotria dhe tregoi marrëdhënien e tij që nga mosha 2 vjeçare që ai nuk e ka takuar dhe deri më sot, do flasi edhe zonja se si e ka marrëdhënien. Megjithatë, gjatë hapësirës publicitare pati mundësi domethënë të dëgjojë një lloj marrëdhënie të saj. Ai informacion të pjesëshëm, ndërsa nëna e cila është prindi, i cili është prindi i pranishëm objektivisht, do të na jepte më shumë informacion, tha që i kam treguar që babai nuk të ka braktisur, por që është larguar për të punuar larg. Dhe është një mënyrë shumë e zbutur dhe e amortizuar për të thënë të vërtetën. Por kur ta dëgjoj dëshminë e babait përkundrejt nënës? Thash edhe një herë, ky emision do hidhet i paçensuruar në YouTube. Ky është hapi i dytë, ky është shqetësimi i dytë e vis. Nëse kemi të bëjmë me këtë lloj prindi që ja ka thënë në formën më të butë dhe dëgjon babain pastaj që e ka kërkuar por s'e ka lejuar nëna dhe etiketon nënën ashtu si ai edhe deklaroi. Po jo, pra se ky prind i cili nuk është fare i pranishëm, nuk ka asnjë lloj drejte të etiketoj këtë prind që po e rrit, mirë apo keq, kështu që kjo është absurde, kjo nuk ka bazë logjike, domethënë. Teorikisht, ne gjithmonë tentojmë psikologët, pra profesionistët e shëndetit mendor, lidhur me edukimin, ne duam që fëmijëve t'i thuhet e vërteta. Ka nga këto variantet, se ju nuk i keni thënë vërtetën, ka nga këto variantet që e vërteta thuhet pak më e zbutur, pak më e bukur për të mos ta lënduar fëmijën. Faktikisht, është një nga rastet e rralla që unë kam dëgjuar në këtë studio, po dhe në realitetin shqiptar, që prindi që është me fëmijën, që po i vuan të gjithë pasojat e një divorci dhe të një mungese komunikimi. Kemi të bëjmë me një bashkëshort shumë shmangës ndaj përgjegjësive, ndaj dhe komunikimit, sigurisht që ai do thur një sër variantesh për ta mbyllur dhe për të dalë pa faj vet, sepse jo të gjithë njerëzit sado të rritur të jenë munden të mbajnë përgjegjësitë dhe ndjenjat e fajit. Ka njerëz që asnjëherë në jetë nuk din të kërkojnë falje dhe nuk do ta bëjnë këtë derisa të vdesin, kjo lidhet me karakterin e tij, por është një nga rastet e rralla dhe shumë fisnike që nëna nuk e thot vërtetën.
kur është e lënduar dhe ka të gjithë drejtën e botës ta thot, por i thot mendon më shumë për fëmijën dhe jo për nevojat e saj dhe unë sinqerisht për këtë ju përgëzoj, sepse shumica e njerëzve mbas së dhe pa i fajsuar, të gjendur në situata të tilla, vendosin pak datë egoizmin e vet apo atë inatin e vet, atë padrejtësinë që i është bër dhe hakmerren thonjza duke hedhur balt mbi prindin tjetër, gjë që ju nuk e keni bër dhe patjetër që kjo i shërben një zhvillim të shëndetshëm të vajzës. Prandaj kaq sa dëgjova. Prandaj dhe rekomandova Arianën që të shikojë ai portretin fisnik ashtu si edhe sjellja e saj që në minutën e parë të këtij emisioni, por ne zgjidhim gjithmonë zgjedhjen tuaj. Falenderoj psikologen ton, falenderoj avokaten, falenderoj opinionistën përpara se të falenderoj, mund të bëjmë një ftesë të dyja bashkë babait të vajzës tënde për të qenë pjesëmarrës në këtë studio për Balteje nëpërmjet lidhjes telefonike, sepse fizikisht e kishte të pamundur dhe e kuptojmë ndoshta. S'ka problem, unë thashë në fin. Ka të drejtën e ti. Ka të drejtën e ti. Ma më mjafton vetëm mos dëmtohet i me bi, kaq. Dhe ne kërkojmë të mos vetëm mos dëmtohet i me bi, se unë dëmë sot të mos dëmtohet. Normalisht të mos dëmtohet dhe të ketë faza sa më të lehta. Më kam thënë ka ikur të punoj larg, që të sjell më shumë lekë. Okej. Vetëm kaq më intereson, po se është babai fëmijës këtu, s'më intereson. Ka të drejtën e ti të mbrohet, ka të drejtën e ti të flasë si puna time. Fisnike deri në fund dhe kërkon të mos ndëmtohet vajza jote. Unë të falenderoj që ishe pjesëmarrëse në këtë studio, duke shpresuar të organizojmë edhe një tjetër emision. Faleminderit edhe ju miq që na keni ndjekur drejt për së drejti ditën e sotme, duke shpresuar se ndoshta mund të kemi një ballafaqim ashtu si u premtuaj edhe nga ana e zotërisë për të mësuar më shumë detaje të kësaj historie për ta analizuar me specialistët tanë, por njëkohësisht edhe për të dhënë zgjidhjen e duhur dhe për të mos dëmtuar vajzën vetëm 6 vjeç e gjysëm. Ka shumë nevojë ditën e sotme jo vetëm për njohjen fizike të babait, por njëkohësisht për të marrë edhe dokumentin e firmosur nga ai dhe të jetojmë me nënën atje ku nëna ka vendosur ti përgjigjet ekonomikisht vetës së saj dhe vajzës. Vazhdoni jepni mendimet dhe opinionet tuaja në rrjetet tona sociale në Instagram dhe në Facebook, na gjeni emisionin me zemër të hapur. Në këto rrjete sociale mund të bëni edhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studio, na gjeni në agjencinë e lajmeve Balkanweb, Gazeta Shqiptare Online, na gjeni edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube, News 24 Albania, klikoni tek emisioni me zemër të hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Bashkë takohemi nesër në mesditë, deri atëherë minuta kofshim.